falënderimet tona të panumërta qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumta qofshin mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e tij të pastërt, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, jemi sot pra në hutben e katërt me radhë të kësaj teme që ka të bën me ligjet e Allahut xhaleshanuhu, që kanë të bëjnë me individet, grupet, po edhe popujt në përgjithësi. Hutben e kaluar, që ka qenë e treta, kemi fillu të flasim për ligjin e shkakut dhe të pasojës. Ky ligj, të cilin kemi thënë se në bazë të argumenteve kuranore dhe të haditheve të pejgamberit alayhis salam, e gjejmë se është një ligj të cilin shariati islam e ka aprovue, edhe madje na ka njoftu dhe ka kërkuar nga çdo besimtar dhe besimtare, nga çdo grup dhe nga çdo popull, që ta respekton edhe ta dinë se jeta mbar është e organizuar edhe është me një fjalë e rezultuar në bazë të ligjit të shkakut dhe pasojës. Neve herën e kaluar i kemi marrë disa shembuj edhe i kemi cek, por sot na mbetet të flasim se edhe ky ligj që neve fillimisht mund ta keq kuptojmë edhe të mendojmë se a thu gjithmonë vlen ky rregull dhe a thu se gjithmonë shkaku i cili me një fjalë llogaritet që është i domosdoshëm për ta realizuar me një fjalë pasojën, për ta rezultu pasojën, a thu se gjithmonë është i njëjti apo ka mundësi të ndron apo të ndryshon. Nëse këte e shohim, e gjejmë do thotë se Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhis salam na njoftojnë se edhe shkaku e shkakton me një fjalë pasojën atëherë kur plotësohen kushtet, se edhe kjo çështje pra nuk po zbatoj ka vetvetiu, por duke u plotësu kushtet dhe kur nuk ekzistojnë pengesat që me një fjalë shkaku ta rezulton pasojën e vete. Për më kuptu ma lehtë, nëse e marrë neve çështjen e ushqimit. Ushqimi gjithë e dim do thotë që e shkakton çështjen e ngirjes edhe ruajtjen e shëndetit të njerëzit. Por a thu se gjithmonë e shkakton te apo ka mundësi nga njëherë me bë përjashtime? A ka mundësi nga njëherë ushqimi ta shkakton të kundërtën, që njeriu ta smund, që njeriu me një fjalë ta dëmton? E do thotë ekziston mundësia që me shkaktu të kundërtën atëherë kur me një fjalë nuk është çështja e plotësimit të kushtit që ky ushqim me një fjalë me qenë i shëndosh, me qenë ushqim me një fjalë i freskët, eventualisht mos me qenë i dëmshëm. Po në të njëjtën kohë kur me një fjalë gjymtyrët e trupit që neve i kemi, e posaçërisht ato të cilat e pranojnë ushqimin, me një fjalë të janë të shëndosha, mos të ekzistojnë pengesat reale në to që eventualisht mos me pranu ushqimin. Vetëm se në këtë rast, kur ekzistojnë dhe thot me një fjalë çështja e kushteve edhe largimi i pengesave, atëherë domosdoshmë do të shkaktohet do thot pasoja, do të rezultohet çështja e shëndetit çfarë e synon thot njeriu që e pret nga çështja e ushqimit. Shembulli tjetër që pra poshtë i thjesht çështja e mbjellurave. Njëve gjithë e dim që hedhja e farës në arë, pasi që me siguri e kemi lavruar dhe e kemi përgatit si duhet, e shkakton çështjen e birjes së frytit apo me një fjalë të asaj të mbjellure. Por edhe kjo çështje, edhe pse është ligj do thotë i Allahut xhaleshanu që hedhja e farës ta shkakton mbirjen, ekziston mundësia që mos të ndodhë kjo kur nuk ekziston çështja e kushteve apo kur ekzistojnë çështjet e pengesave që e pengojnë këtë. E ajo është nëse fara me një fjalë nuk është me një fjalë kvalitet apo është e prishur, apo eventualisht toka nuk është përpunu si duhet që është pengesë, apo eventualisht nëse Allahu xhaleshanu i çon shkaqe tjera që me një fjalë shkaqet e përpunojnë, shkaqet e plotësojnë njëra tjetrën, që
që eventualisht çështja e bresit tek ne siç e dim, apo e smundjeve të ndryshme të cilat i godasin shumë të kora dhe shira tonat në disa vite siç i kemi përjetuar në kohën e kaluar. Ma shkurt në bazë të kësaj kuptojmë se çështja edhe e këtij ligji të shkakut dhe pasojës qenka çështje që qenka e kushzuar që eventualisht të plotësohen kushtet, po edhe të evitohen pengesat të cilat kanë të bëjnë me tërë jetën e përgjithësi, jo vetëm me këta shembuj që i morëm. Aspektit, pra, në këtë aspekt, nëse i shiqojmë dietarët islam, shumica absolute e tyre që kanë shkruar në këtë temë, prej tyre që është Imam Ash-Shatibiu në librin e tij Al-Muwafaqat, e argumenton me dhjetra shembuj këtë çështje, po në të njëjtën kohë edhe Ibn Taymija radiallahu anhu kur thot fa kullu sababin fa huwa mawqufun ala wujudi shuruti wa intifa'i al-mawani, do thot çdo sebeb, çdo shkak që ta rezulton me një pasojën e tij është do thot i ndërlidhur me ekzistimin e shkaqeve, do thot edhe evitimin e pasojë e pengesave. Po që se nuk realizojnë këto dyja, nuk do del edhe çështja e pasojës apo çështja e rezultatit. Kretë këto edhe sa tjera kanë mundësi të ceken në këtë aspekt, ne lexojmë disa prej besimtarëve për fat të keq, duke u mbështetur në kadan dhe kaderin, në determinizmin dhe indeterminizmin apo caktimin, paracaktimin që Allahu xhaleshanu me një fjalë i ka caktuar gjërat në ezel, duke u mbështetur në këtë besim të palëkundshëm që e kanë besimtarët e që është i domosdoshëm, që me një fjalë prej ditëve të para të fëmirisë, kur i kemi mësuar shartet, kemi thënë do thotë se khajrihi wa sharrihi min Allah Taala wal ba'thu ba'da al-maut. Do thotë çdo gjë që ndodh, qoftë nga e mira, qoftë nga e keqja, ndodh me përcaktimin e Allahu xhaleshanuhu, që është një kusht i domosdoshëm për me qenë neve besimtar islam, besimtar musliman. Këtë neve do thotë të gjithë e kemi, por për fat të keq, nga një herë ky besim është i keq kuptuar nga shumë musliman, edhe ata posaçërisht që e mohojnë çështjen e shkakut dhe pasojës, zakonisht mbështeten në çështjen e caktimit dhe paracaktimit të Allahu xhaleshan në kadan dhe kaderin. Se Allahu kështu e ka caktuar dhe s'ka kush që e lunë që ndron. Edhe këtë është mëse e vërtetë se nuk ka njeri, as nuk ka forcë që atë që Allahu xhaleshanuhu e ka caktuar që ka mundësi me një fjalë kush ta ndron. Por kjo çështje, po ashtu është një çështje që i paraprin dhe thot aspektet që Allahu xhaleshanu i ka caktuar e të cilat janë plotësisht në përputhje me logjikën e njerëzit. Prandaj edhe në një rast pejgamberi alayhis salam Ali radiallahu anhu transmeton, thot me një rast ishim në një varrim në Baqi që është në Medinë, varrezat e Medinës ku shkaqeli i ka vizitu. Thotele në atë rast na doli erdhi pejgamberi alayhis salam mesin tonë dhe kishte një shkop të vogël me të cilin i vizitonte disa vija. Edhe në fund thot ma njoftoi edhe tha se çdo njeri nga ju i është i përcaktuar thot vendi në të mesën me një fjalë se a do të jetë në xhennet, a do të jetë në xhehenem. Edhe është i përcaktuar se a do të jetë prej të lumturve apo prej atyre që me një fjalë do të hiqin, prej atyre që do të jenë të humbur. Edhe atëherë njëri prej sahabëve që ishte prezent atu i tha faqala rajulun ya Rasulullah afala namkuthu ala kitabina wa nad'u al-amal. Thot ja Rasulullah, atëherë a mos të rrim me një fjalë duar kryq e të mbështetnin atë që Allah na pas ka caktuar me një fjalë, na pas ka shkruar gjithë shkafi, atë rrim duar kryq mos punojmë, ashtu se na vjen ushqimi i cili rreziku, që ne flasim dhe thojmë se rreziku vërtet është i caktuar. Ajo që Allah i ka caktuar çdo njerit me një fjalë s'ka që ja ndërprerën. Po edhe atë që nuk na ka caktuar Allah, s'kem mundësi edhe këtë dynja më çu, s'mundes me na dhon as me na ofru. Kjo është mëse e vërtet. Por kjo çështje që na ka caktuar rrezikit, a thu se na duhet të rrim e ajo të na vjen vetvetiu? Thot pejgamberi alaihi faqala man kana min ahli as-sa'ada فسيصير إلى عمل أهل السعادة ومن كان من أهل الشقاوة فسيصير إلى عمل أهل الشقاوة. Thot ai njeri thot që është prej atyre që është i përcaktuar me qenë prej njerëzve të lumtur, prej të udhëzuarve me një fjalë, ai do të jetë prej atyre që do të shtyhet thot jeta vetë me një fjalë shkaqet që Allahu xhaleshani i ka vuar në tokë, thot do ta bëjnë që ai ta punon punën e njerëzve të sinqert, njerëzve të lumtur. Thot ndërsa ai që është i prej të tillë që është i caktuar me një fjalë për të qenë prej të humburve, thot do të jetë prej atyre që vetë do t'i punon punët, qysh neve e shohim sot në jetën tonë të përditshme. Do t'i bën punët
e atyre do thot me një fjalë që janë të humbur në çështjen e harameve dhe katastrofave të ndryshme që neve i shohim. Faqala i'malu fa kullun muyassar, thot prandaj thot veprani, punoni, mos u mbështetni në ata se çka do të thotë, pse është një çështje që mas pari nuk e njohim asnjëri, nuk e dim. Prandaj thot veprani çdo njeri, do thotë se gjithësilit kanë ju lehtësu që ajo për çka është edhe i krijuar, për çka çka edhe i është caktuar. Veprani do thotë. Prandaj amma ahlu saada fa yuyassaruna li amali ahli saada. Banorët me në fjalë, pranarët e lumturistët do t'ju lehtësohet atyre puna e veprave do të thotë që u takojnë atyre. Po edhe e kundërta thot, ata të cilët janë do të humbur, të tillë do t'ju lehtësohen, do t'ju hapet me një fjalë rruga do të thotë e punëve, të cilat do të thotë i bëjnë prej të humburve, e që neve për çdo ditë e shohim do të thotë një realitet të tillë. Edhe pas këtij hadithi pejgamberi alayhis salam ja u lexon sahabëve këto ajete të para që i lexuam në fillim, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Thot ai që është dhënës që janë, edhe që ka dro, që është i drojtur, që është me një fjalë që ka frikë nga Allahu xhaleshanuhu, edhe që me një fjalë e vërteton të mirën bindshëm, fasanuyassiruhu lil yusra, të tillit do t'ja lehtësojmë, do thotë neve, do t'ja trasojmë rrugën për të lehtë, për me qenë thot me një fjalë prej të lehtësuarve, prej atyre që do ta meritojmë xhennetin. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, ndërsa thot ai që është prej koprazve, prej pahmasharve thot, edhe që e llogarit veten si të pavarur, me një fjalë pavarur nga Zoti, sa është në gjendje që s'ka me bëu, s'ka nevojë për ndihmë Zot as në thot, edhe që është prej atyre që e këmjeshtron, do thot të mirën, fasanuyassiruhu lil usra, të tillë do thot do t'ja trasojë rrugën për vështirësim, do t'ja vështirësojmë do thot çka, gjitha veprat edhe gjithë do thot jetën në përgjithësi, që janë prej surës do thot al-Layl, ajeti 5 deri te ajeti 10. Krejt këto do thot na flasin se neve padyshim se nuk kemi mundësi me dalë jashtë asaj çka Allahu xhaleshanu ka caktuar. Edhe çështja e caktimit në të njëjtën kohë nuk është ajo që neve drejt për drejt e njohim, por neve jemi ata të cilët e kemi atë lirinë, do thot me një fjalë relative, jo absolute, se vetëm Allahu është absolut. Në këtë liri do thot relative neve edhe jemi përgjegjës për veprat tona para Allahu xhaleshanuhu, por përmes kësaj lirie që Allahu na ka mundsuar neve, jemi në gjendje të zgjedhim, do thot wa hadaynahu najdain, e kemi uzuar njërin do thot në dy rrugë, edhe të majtën edhe të djathtën, edhe të mirën edhe të keqen. Është i mundur, e ka mundësinë ta zgjedhë njërin apo tjetrën. Kur është çështja thot e mbështetjes, e tawakkul që quhet, që prap e marrin do thot disa prej atyre që e ke shkuptojnë çështjen e shkakut edhe të pasojës, se neve si besimtar e kemi borx me u mbështet në Allahun xhaleshanuhu. E tawakkul, çka vjen pe Zotit mirë se art, padyshim. Do të thotë çka na ju mbështetni caktimit Allahu xhaleshanuhu edhe i dorëzohemi. Në këtë aspekt do të i gjeni që po ashtu edhe këtë çështje që disa do të thotë përmes këtij institucioni shkojnë edhe e mohojnë çështjen e shkaqeve, edhe pse gjithë besoj se na kujtohet rasti e atij sahabiu të cilit pejgamberi alayhis salam e porosit kur është çështja e devës, të cilën e ka lënë të zgjidhur. Edhe i ka shku pejgamberi alayhis salam kur e pyet pejgamberi alayhis salam se me çfarë erdhe me një fjalë, se ishte për një rrugë gjatë, i tha se erdha me deve. Pejgamberi alayhis salam e pyet këtë sahabi, thot a e lidhe atë me një fjalë? Thot jo, thot ja lash në dorë të Allahut. Tawakkaltu ala Allah, ju mbështeta Allahut. Thot shka thot aqilha wa tawakkal. Thot shka thot mas pari lidhe atë, mandej thot edhe mbështetu. Çështja thot e asaj kompetenci çka është e njeriu. Do thot gjithmonë duhet mos ta harrojmë e ta realizojmë në jetën tonë të përditshme. Çështja e kompetencës sonë të cilën Allahu xhaleshan na ka dalluar me tonë nga gjallësa tjera. Duhet që neve me krye dhe me lut rolin për të cilin Allahu na ka kriju. Edhe me gjithë në të njëjtën kohë, jo pastaj me një herë edhe ti mbështetni Allahu xhaleshanu. Në këtë aspekt do thot edhe është një hadith tjetër që pejgamberi alayhis salam na ka njoftuar dhe ka thënë law annakum kuntum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la ruziktum kama turzaqu at-tayr taghdu khamasan wa taruhu bitanan. Thot sikur të ishit ju ata cilët mbështeteni në Allahu xhaleshanu me mbështetje të vërtetë. Qysh duhet me mbështet Allahu xhaleshanu besimtari, thot do të ishit ata të cilët do të vinin me një fjalë risku, sikurse u vjen me një fjalë edhe shpezve, të cilët të dalin në mëngjes, dalin me një fjalë dhe fluturojnë duke qenë të unta, e kthehen në mbrëmje me një fjalë duke qenë të ngira.
Thot edhe ky shembull dietarët kur e komentojnë thonë, po t'ishte kjo çështje dhe thotë që njeriu vërtet eventualisht me ndajt edhe me i ardh rreziku atij në vend apo në shtëpi, atëherë kishin me qenë të tilla s'pa ku shpezet të rrinë në për strufullogët e tyre e mos të dalin. Por shpez duke qenë, Allahu Zëleshanu e ka mbjell instinktin me to, përmes të cilit e din se shkak i ngirjes së tyre, i ushqimit të tyre është dalja, fluturimi, hecja, lëvizja, e kthimi i tyre dhe të çka, edhe kjo është një prej shkaqeve me një fjalë që na mjafton se duhet të respektohet çështja e shkakut të mundit që neve si njerëz duhet me dhanë për ta realizuar me një fjalë çështjen e rezultatit, për ta arritur atë që është thot pasojë e shkakut, e lëvizjes, e punës, e aktivitetit, i cili do thot na sjell deri tek shkaqet apo deri tek rezultatet në të gjitha porët e jetës, po them, e jo vetëm në një aspekt. Inshallah Allahu xhaleshana na bën për atyre që vërtet i kuptojnë këto ligje, të cilat vërtet vazhdojnë me qenë të shumë kusht të pa kuptuara, vazhdojnë me qenë të thot të keq kuptuara, edhe atë për fat të keq nga prizmi islam, edhe që gjërat të cilat janë duke na shkaktuar tash e sa kohë, më me thënë se që pas 600 vite në ummetin islam, këto janë ato të cilat janë duke shkaktuar probleme të mëdha, e të cilat do thot pasojat e të cilave jemi duke i vujt ende edhe në këtë ditë, apo ndoshta që do të vazhdojmë edhe sa vite me i vujt. Inshallah do të vazhdojmë edhe me këtë temë, do thot që duke startuar për hutbes së ardhshme me çështjen e ligjit të udhëzimit apo edhe humbjes së njerëzit, shkaku i hidajetit edhe dalaletit me një fjalë që Allahu xhaleshanu për të na mjafton në Kur'an dhe në sunetin e pejgamberit alayhis salam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiun mujib.